me kolegët e qeverisë të bëjmë së bashku me ta të gjitha gjërat e mundura për të lehtësuar fëmijët tanë nga presioni i hatashëm i rrjeteve sociale dhe për të rritur në tërësi cilësinë e sigurisë tyre. Pres me padurim rezultatet e këshillimit gjerë me komunitetet e prindërve, lidhur me qasjen që duhet të zgjedhim së bashku ndaj TikTokut, Snapchatit, apo të dyve bashk. Sepse, nga të gjitha ulumtimet tona, janë dy burimet më pjellore të çoreditjes, të nxitjes dhunës dhe të akteve të bullizmit, deri dhe në pastaj një tragedi si kjo e fundit, nga e cila ne duhet me patjetër gjithë bashku të dalim si shoqëri dhe si shtet me i përgjigje sa më efektive. Faleminderit.